U ndalua nga policia për një kontroll, por u ushtrua dhunda e tij. Kështu pretendon 22-vjeçari Albinot Murati nga Slatina e Tetovës, që kishte ardhur edhe në Spitalin Klinik të Tetovës për të kërkuar ndihmë mjekësore. Sipas Albinotit, ai bashkë me dy shokët e tij, derisa kanë qenë duke shkuar në shtëpi nga Tetova, në hyrje të fshatit Slatin janë ndaluar nga dy vetura të inspektorëve policor dhe shtushtruar dhunë, edhe pse nuk i është gjetur asgjë e jashtëligjshme. Rasti ndodhi, na ndalën, na kontrollon, pikun na ndalën, ato kit me ters me mu, që i kom bilet shohat, krefshin, fukshin, qasshin, mrejfshin, ku se shof drejt këtë gjo. Po, kur një farë arseje s'ka pas iq, që bilionin këto, për këtë të këtë, hajme konë që ka pas dhe një arseje, po, më s'ka pas kur një arseje. Ato mu, kënë zonë, kënë rafte, komën e, ka bu breja këtë mi disim dhem. Kur një arseje s'ka pas, janë e bila akon puna, për dokument, pëse s'kisha dokument, se do vajnë, do mbejnë stanec në Tetov. Në kur erdhën Tetov këta, këto e këshim bo kësë mune e këmra fëtë policej. I këmra unë e policejs. A mune atë gjonë nuk e pranoj se nuk e këmë bo. Si pas Albinotit, gjatë kontrolit, kanë qenë 8 e më shumë pjestarë të policis, ndërsa ata nuk kanë pasur asgjë të jashtë ligjshme. 7-8 vejat, 10 mund të në më shumë, jenë konë ditra rapë. Kur gjonë, hiq. Edhe shokët e Albinotit që kanë qenë me të gjatë kontrollit thonë se ata nuk e kanë parë në asnjë rast se shoku i tyre ka sulmuar pjesëtarët e policisë. Tetov me këta shokët, me Albinotin e me Lejsin, anë shkum për në këta. Anë nësaj dhe që këta inspektorët, ishë një 10 veja që shta, anë një dipë jatejnë e mësi në ezdrajpën këtë në fjallë që është i raftët, e raftën këtë kohët. Së vë bëni kur gjo, në krefën zhakën e mo, që shta ona, të trejave, anë që shta, asë së ngrojti dorë, asë dënisim, e raftën këtë ka. Slatajnë, sa hinën do me thonë në blokan rrugën. Në blokan rrugën, okej, në bon kontrol, nuk në gjithën kur gjo t'jash liqme. E në do me thonë, mas kontrolës, tu i pa une se gjibojnë në rapë, kontroloishin, une vetë se kure pa shokin, shoki ishe me gjakë. Do me thonë, durët i kishet mbushme me gjak, e në ishe ka buzët me gjak. E në qatë rast, më kalëzuj se i kejnë ra, inspektorat. Mas e kumë pa, do me thonë, mo vetë se e krefshin. Në gjathë të majshtë, nënsa unë dalën, do me thonë, erdhën policijat e tovës, e ne e murën. Vetë shokin e murën, shokin tonë, arsye pëse s'kish letër njoftim. Do me thonë, arsye letër njoftimove e murën, s'murën veshme, po më kur gjogjë u bërë, së bërë. Por nga policia thonë të kundërtën. Në raportin që është dorëzuar, policia thotë se 22-vjeçari ka sulmuar pjesëtarët e policisë gjatë kryerjes së kontrollit. Me datë 1 vjetor 2022 në orën 23:15 minuta në rrugën lokale në Slatin të Tetovës, zyrtar policor nga policia e Tetovës ka nëprivuar nga liria personin AM-22 nga fshati Slatin, për shkak se i njëti ka sulmuar fizikisht zyrtarët policor të cilët përkryenin veprime zyrtare. Ai është ndalur në komisariat dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, do të vijoj para shtresa përkatëse. Albinoti thot, kjo nuk është hera e parë që ai është ndaluar nga policia, por kjo është hera e parë që ai është sulmuar dhe fizikisht nga pjesëtarët e policisë. Ai thot se drejtësin do e kërkoj deri në fund edhe në gjykatën e Tetovës.